Dje parlamentari Mimoza Husari tha që shumë shpejt kena misit fotografit edhe në përurimin e vilës tina, edhe në dhuratat që keni bërë për fëmijët e Radojsisit, po ashtu, për ashtu mbrëmje, edhe ka bërë se tha që keni bërë. Jo, kështu, ajo tha, kena misit fotografit. Edhe kena misit fotografit tha për juve, për opozitin, drejt opozitës. Ajo pe bën. Edhe Faton Peci, si prom ministri tha, jam fotografit, kemi video, do t'i plasojmë. Si shini këto paralajmërime, dhe a keni frikë që mundet mjë dalë dikuna prej opozitës, që keni më kanë marë pjesë dikush, prej liderve të opozitës, uzitarve të lartë partive opozitarën, këtë ras, po i drejtojnë a juve të akës, në përurimin e vilës e Radojsisit, ose jënë gjetë dhurata cilat jenë me amën bëjë amën që jenë shku për Radojsisin. Për të mjë të Radojsisit. Unë në di zotit a iri, unë për referona deklaratave publike. Qështja po që... Se ta shë këso ko flitën mrapa kamera, jo i kanë gjetë vedet kërka një aty, jo ko fotografi filoni, flitët. Por disa konkrete nuk kemë, në vetëm për referona deklaratave publike dhe për të dhonë cimë me dhonë përshinë. Ajo që du me thonë për këtë është kështë, e para në qofë se egzistojnë këto dhona urdosht me u dhonë, e me bu publike moti për njeri unë i cili është në listën e zezë Amerikane, i cili akuzohet për sulmin terrorist. Pra këtu kemi të bëjmë pashtu me një precedent penal, se në qofë se kanë egzistu këto dhona, egzistojnë këto dhona, egzistojnë këto fotografi, që ju po theni, atërë është dashtu me ju dërzu prokurorisë për një njeri që është në nëhetim dhe është kërkem. Që shka mundësi me pas këta me posedu dhona tila, edhe mos me drejstu tek instancat ligjore. Ajo duhet me i qitë do është sëd. Do është sëd me armi dhe në qërë, zotë një. Qëta e një jo? Ky e një jo? Kur si ki këto argumente, këto janë... A besëni si qëndrojnë to, apo po bëtë si presion? Por e qka dhjune, qka une po të regoj, qka ishtë do është me bo? Po po, për tash. Qka bën një politikan, një udhëhecse e përgjegjshme. Ata nuk të bojnë to, në organet e drejtësisë, na nuk përgjegjshme, para lajmërimin. Dhona, evidencë, fotografi, ingjizime, që dikush i opozitës pas ka pos mardoni me ta, a bërë me nga tregu kush janë qëto? Ku janë përshkak se ne kemë nevoj, përshkak se njeri është në kërkem, është në rati, dhe neve nga vynë evidencë shtes. Nuk pa mencojmë, nga është ta pjesë e timeve. A besëni si ka një zotë e tilë, edhe një një të friksum, edhe si ka në sedel. Apo është një blof, si po përdoret për mjë majtë impresion? Kryesore që duhet të me thonë se përgjitë, kjo është një jo vetëm një blavë, po kjo është në vazhdim të një fushatet që mundohen, do të të mjabon opozites, në sekunder përgjitë, ndaj një gënjeshtre, ndaj një, do të të një marzije politike. Është marzije politike me dalë me lypë votë të populli Kosovës, e të me thonë që nuk ka marveshje politike, e me të dëgju gjatë gjithë kohës marveshja. Spe të dyshojmë i ke pjesë, po parë lajmërimin e ty në si, a qka nëse dalin këto? Le dalin në shola dalin nëse, në që ose në dosh me dalin sëtë. Le dalin me njerë, në kura i mirë qitni. E nëse si në dalin, a besoni që mëllet me qenë blof, për mi majtë në presion? Qitni mërë në pasin ata? Tuk që adi una është blof, kjo në që ose është shpifje, dhëtë akuzohet për shpifje, unë e besoj që këtu duhet prokuroria me lëviz. Prokuroria duhet me thirë, me dhëmë falë, evidencen. Qitë? Një dyshoni që nuk ka, është vetëm propagandë politike për me neutralizu përzimin. Po, unë jo që dyshoj, po unë e me pas, a jesh dosht me dalë mëti. A jesh dosht me dalë mëti, këtu është problemi jam. Qysh del, një zyrtare e lartë, politike, thot ka e nuk i qetë. Qysh ka, qysh bëhat kjo punë. Pëthjesht. Do të thot nuk ka. Nuk ka. Me pas i këshin qitë, le t'i qesim. Gjithë këtë tensionim situatës politike, gjithë të zonë, është të kuptushme që jemi në prakë zjedheve të jashtë zakonshme, zjedheve të përzjedhshme, ja tjera zjedheve të jashtë zakonshme, po aki ja shkojmë dhe drejt zjedheve të jashtë zakonshme, kur si djetë. E kuptojmë që është pjesë e fëshatës. Se po thunë që shkojmë zjedheve të jashtë zakonshme? Dijone, zotit a iri, po më shkoj goja edhe në zakonisht të e ka unif, adin, s'ka të më shkëm goja dhe. Edhe kjo më rëtë përdo. Sa s'bëm aki. Edhe kjo nuk është që do. Nuk e thash me tendenci, si se shpo, më shkëj goja për zhjetë jashtë akonshme. Kuptohet që është pjesë e fushatës. A mendojni që jeni të i drejtë një situate e cila pikrësht të tensionim kam e pa mundësu mundësin e koalicioneve dhe kam ju barë kadu më nga përsërita e koja vlanit ose një situatë pak me kjesi. Lërsimi e më është që opozita do t'i fitoj zgjedhjet. Qysh do një fitu zgjedhjet, do t'a i rëskon, ju një krejt tjeni ndoha mas në edhim, që shkon për sindja, në edhim, të tjurat kushtet. Deri sot ajo që djetë është që të gjitha partit opozitarë jënë deklaru që nuk do të bëjnë koalicion me vetëvendosje. Kështu ka qenë
deklarimi. Mendimi im është, jo mendimi, për është bindja ime plot, që befasia më e madhe në këto zgjedhje do të jetë rezultati vetë vendosjes. Është, unë ka njere beso, i thash sot disa kolegëve të mi, më dhimin sa të halomi në 150%. E ku janë besnik? E dyta, diçka që po du me thone, po du me shprehje. Unë kam grupe... që vesë konkretit rezultat. Konkretisht. Ti nuk janë po të ashtë ripyten, sa so janë, me zmiska po bazosh, me cili nuk, parametr, un, sondaj, unë mëj vetë, unë mëj vetë, jo parametrin e aleancës. Aleancëa për armin e Kosovës në historinë e vetë politike, kur strukturim, angazhem, seriozitet, përkushtim më të madh në organizatë politike nuk ka pas. Jo qeverisë, njerëz të opozitës tonë në studio kanë thonë se ju keni më pas probleme kalu dhe Pragun. Po e çfarë? Nga le të kaja zoti zema ato. Ju shoj të çfarë më kalu dhe Pragun. Po e vjen ai vot aty më thon zoti zema e vjen diku ai vot çanë ka duka xhini e thot do të përçata e thot sa e del shumë. Sa përsin ka më dal? Thot befas jam më madh apo insistoj sa del vetë vendos as pas besnik ta jeni. Nuk dhonë numra. As ty as kujt unë s'kam sondaj, nuk jam barometër. Unë ta tregoj trendin. Trendi me trendin, s'ka pe mandi trendin. Trendi, kini farë nëhatje, kini farë parametri ku? Trendin varët në shumë sene. E para do të qka ka ndodhë për 4 vjetë, s'ka ndodhë asgjë. Qëli është argumenti i kërkimi dëvotës para qytetarëve të Kosovës me këtë qeverisje e cila do të ka këthy Kosovën në humnerë. Qytetarë po menojnë ndryshe, me sëndarët cilat po bon publike, këta po dalin 49.5. Pe marët një qenë argumenti imë. Menon shkurt e masë, menon shkurt është gjyqje i partive politike. Menon shkurt se cili e merë gjykimin prej popullit. Thes qeveri, thes opozita do të bëjë qeveri, në shka? Ta është mënë shmëllon të pebojnë qeverin opozita pa pas numra, pa pas në diska, pa pas në diska më bështetë, s'pa në që shkos që besnik ta iri. Por, ju thad vetë, nuk e thashë në zëjë aje, nuk e mëse mu ka të detaj, drejsi rrinë detaj, një farë drejsi i vogli kështu. Kështu, ta iri, fidan, une... Qështë kini me bojnë qeverin opozita, në qka po bëvazone edhe so është të kuje numrat? Une presë që, që opozita, partit opozitare dhe të shkojnë bashk, mbi 60%. Dhe atë rest... Atë të vjen me dojnë 20% LDK-ja, 20% PDK-ja, 20% AK-ja... Mi 60%. Ma, do më 21, hajde 22 LDK-ja, 20 PDK-ja... Upse, jo, Aleon, sa 22? Ku po din? Kone mi së referona, më bazë deklaratav që i kumë pas njerës të... Shkurti, nuk... Njerës të LDK-së që më atë bimë shumë në studio, po dojnë që i kërinë se bogu me vëndosë. 14 shkurti ka qenë vot e cila e ka penalizu regjimin thojzat vjetër, që e kanë shti edhe aleonësëm i nga 18 mujnë qeveri. 14 shkurti nuk është masa e as pika krasuse. 60%, apë ma kalëzën ka si 60% shenë, zotit a ju pe akuzën i vetë vendosim për populizëm. Ajë të argumentojnë si si një populizëm. 20-20-20, shumë mirë e thaj. Kru që është e hopën edhe për kryu ministrë. 20-20-20, 60%. Nësa ka e shko 20%, qysh me 10 vjetë rriti, qysh kaj PDK, ja, i kam qef argument, tash, api akuzon e ta për populizm. Po, unë jam në armesi me populizmin. Unë jam realist në këtë masën e madhe. Masa e madhe, aja që kam thët mu, do të vlerësimi personal, dhe gjendjes në teren,